Profesor, nesër në laqët, besoj që rëndësishme është të rëmëni seri në rezultatet pozitive? Po, sigurisht se është e rëndësishme të titirujmë këto rezultate që i kemi bënë në kohën e fundit. Një ekipe, një ndër ekipave që pretendon për katërshën e parë, ekip që rëndë hupën, ekipe disciplinume veçanërisht taktikisht, ashtu që në pret një lojë rëndë, një lojë ku mendoj se ndoshta përparësi dhe kjetë ekipi qëla është ma luftarake, ma e disciplinume në fush, ashtu që sigurisht se jemi optimiste dhe shkojmë për rezultat pozitiv. Profesor, dhe ka që vjetë pas një historie pozitive, ka 6 deshje, ka humbje, besoj dhe tjetë me shtirë duke që situat një edhe në transfer. Po e përmenda se një ekipë e cila rëndë hupën, por sigurisht se logaritë e qdo ekipi i shikoni orientohet në objektivat e veta. Sigurisht se objektivat tona janë qarta dihen, edhe pa marë parasish se laqin në kohën e fundit lunë mirë, prape për sëris në jemi dëgachëm për një rezultat pozitiv. Që në shërëja, rezultatat pozitive të kje vlasnia, është një faktor plus për të fërëndeshë? Po, sigurisht në të aspektin psihologik, po edhe për vetëbesimin e lojtarëve. Gjdo rezultat pozitiv në gjdo loj, mendoj se vetëbesimi rritet, ashtu që vlasnia pretë rezultat pozitiv prej kësa ndeshje. Profesor, duke qënë se në 10 vitet e fundit, vlasnia ka rritur sigurisht një fitore nga që do t'ishtë t'i knaqër edhe me një pikë? Po një asë njëherë nuk him për të themajt për të arrujtë dzerën, për rezultat barës, por sigurisht se do të luim për tapëm gollë, do me thonë ta të hapim rezultatin, sepse mendimi im është se shumë lojë rezikshme im nëse aspirata tuja janë prej para filimit lojës të shkush në barazim. Ashtu që nuk them se edhe barazimi nuk është i mjaftushëm, por do të tentojmë të afitojmë lojë. Profesor, ndryshë nga shumë deshë tjerë, të ashtë në skuadë dhe duke të këllë në përbërë. A në shka pozitivit një për stafin teknikë? Po, sigurisht në është shumë letësuse, sepse edhe lojtarët, pa lojtarët edhe që nuk jonë në formacionin e parë, shifët dëshira atine për të ndimu. Në do njerë e për rezultat lojtarin që e pregatisëm për lojë, për dhe një ndryshim gjatë lojës, dhe njerë jo, por mendoj se kemi bisidu edhe një individualisht me këto lojtarët, ashtu që sigurisht se është një plus i math lojtarët që jonë në bankinë. Profesor, vetëm dyja prime në skuadrë, i një knaqër nga mërkatoja, po prisin një qa më shumë nga drejtuesit e klubit? Po në kretë kemi pritë spaku di lojtarët. Sigurisht se një ardhja e një lojtarit ekstra kvalitet, sigurisht se dhe dëshiroshim të gjithë në klub, por me gjithat është e mire dhe këto di lojtarit që i murum, sepse besojmë që dhe nëndimujm në objektivat tonë. Në këtë kohatë një farurin e thatë, bëhës qërë për Shkodan Mustafin, që një po bërë realitet, e keni peng në është ta, dhe keni komunikuar me familjen e ti? Po, jo, Shkodan, sigurisht se eksperienca, provoje e ti, klube që ka lujt, komtarja Gjermane, sigurisht se
Jo vetëm në të aspektin e fushës që dhe në ndimonte, shumë në gjoja qera dhe në ndimonte, sigurisht se kritë ne dëshirojmë që tishtë pjesa johën. Por unë momentalisht edhe nuk i di sakt ku jonë bisedat, por kam digju se jonë bisedat e hapte ende. Profesor, dy afrimet e ardhur në janar janë, do atje tashme në gjendit fizike janë, por me në tyre më bërë në losha për marrë në do një minutë njëse ndaj dhe. Po nuk e dim si dhe rje dhe loja, por ndoshta 90 minuta nuk jonë të gachëm, por disa minuta po. Të mërkurën është hedhë shorti i turit që rikë në të kukët Shqipërisë, Blaznia është përbollur me rezilin. Kishin do një përprens tjetër, apo i rikë nashën në shortin? Po jo, nuk ngarkohën, kritën e nuk ngarkohën, sepse është e short, nuk e dinë se qëfar ekipe mund të bjës, qëfar do ekipe dëvinte si kundështarë, është ekip që janë diloja, janë ekipa që sigurisht se edhe dalja e atire në daljen e atyre në Evropë e shofën në përmjet kupës, ashtu që dhe jetë fështi, dhe jetë gjdo kundështarë është në këtë pjesë të kupit. Si cëli ka ato hesapet e veta, edhe ashtu që nuk ka kundështarë të lehendë. Skuadra dhe tjetë e plot nesën, profesor? Po e plot. Profesor, konferenca po transmetohet live dhe ka dhe mesajë. Tifozët, gërbimi tifozëve të vjetër Shkodran shkruen, duon fitore profesor, do t'jenë në mështetet të skuadrës dhe lëndasë. Po, sigurisht se gëzon fakti, pa edhe në luen me Partizanin, mendoj se edhe ato e bonat pjesën e vete në atë loj. Unë, jo vetëm une, po të gjithë veçanërisht futbolistët, dëshirojnë se gjdo loj të jenë prezent, sepse thash, ndima atine është shumë e madhe edhe në jepë një motiv plus. Edhe është mirë, gëzohëm sigurisht une si trener se do të vinë nesër. Me Brazil dhe Korizan, të kë shumë për të vozë dhe shkriur në ndinë që kjo vaznija është e fështirë për të kondërë. Do të vazhdoj të jetë e pathyëshme dhe ndeshtarëshme? Po ne të bëjmë që mos të vazhdoj me këtë rita. Sigurisht se ndoshta në këtë periudën e fundit, përmesimi me i math i vlaznis është loja për rezultat. E kemi të regu në disa loja që dim të jena disiplinum gjatë lojes, kemi pas barazim, kemi dhënë gol në minutat e fundit, kemi pas 1-0 për minutës prarë, prapë kemi rujta, do me thonë kjo të regu një stabilitet sa i përket rezultatit në ekipë. Përshua edhe dhe që anërshat fundit, përëndeshe kësa javë është Partizani Egnatia, për ke për tifo që ti posmanin? Jo, tifo bëj për vlaznin. Jo, të neshit. Po jo, nuk ngarkohem absolutisht i që thash që shikujmë në punën tonë të vlaznijat. Jemi krit për, do me thonë, të gjitha jemi të koncentruum për rezultatet e vlaznis. Faleminderit. Faleminderit e njuve.